Pa poshtë! Pa poshtë, ai ma! Mbretëresha jonë të duam shumë, Teuta, Kush? Teuta, Nita, Ardian Ditjan. Jo! Love you! Të ju dua! Nita, Teuta, Ditjan! Mos kaj. O, Ditjan! Ju dua! Nuk... Këta ma më rekleva i madh! No, i bukur. Teuta, Anita, Ardian, Ditjan! A ke vrejtë se vajzave? Ardiani, o zot. Yes, Ardiani vllai i madh! Po Ditjon, Ju dua! hajde tash. Hajde. Bollu të shmallëm. Do të resh. Tek kapelën para ju. Si ja je? Që tha mbretëresha jona? Po tha mbretëresha jonë, tha dije që je me neve non-stop. Ki bo pak budallaqe, po s'ka lidhje se ti je kjo që je. Rri larg Ludës, po se pave, rri larg Ludës. Kush janë këta? I du, bre. Kanë këta? Ardiani vlla jam, Teuta kush make-up artistja, Anita shoqja jam edhe E Franco, kur e qatë Franco? vllau jam, shoqja, make-up artistja edhe yes. Familja jam, sa këti kom të familjes. Ta shë shumë në shtrajt, një një një. Po menoj. Të lutem kontrollojeni mikrofonin. A më në menja se është finalja, a? Gjithmonë finalja. Nuk e... Benita, kujdes mikrofonin. Oj, Klod. Ju dua! Po më mu bash. Mu ta më mi dhonë krejt për dalë, hajtë. Mbretëresha jonë! A ke mbretëresha jonë? Da, baj shopping si bas. O, i du, bre, i du, i du. Ani ditjoni. Kush e thërë mbretëresha Labi, Labi, Kush e mbretëresha Ditjoni? shqiptarisë. Ditjoni, shoki i vllajt tam, i ngusht. A më non stop, më rri edhe me to, sot jam. Ditjon! Daj ma kalze që ka banis pak për drona për shkak të frymës, bro, mi ka, Nita, Teuta, i ka të lasit pak. mami. Kuj? Oh my God! I du bre, Ardiani. Ardianin mas pak ti e kum përmend vllajin tam po më duket, s'di. Mas pak ti. Drona e kanë ardhur kësaj. Allah e di që kur dalim kanë na persona kanë na thonë pse s'm përmendën mëre mu mëre. Harron, s'bjen men o vlla. Unë e mendoj se po pres me dal me taku. Vallaj se dia është i treti që ka. Veç për çfarë po mos folë. Jo, tre të sigurt. S'm kujtohet. Nëse keni S'm kujtohet. S'ka nërë ilegal. No, ilegal. Edhe këti ka nërë 6 me sot. Natën kish ardhë ashtu me më ardhë. Amo, Unë aty ku i kom pas mas shani bre drona, s'po du. Jo, besë. Kanë marrë drona. Ju du! Dal, pritëm si dal jashtë e dita. Ardian, të dua! Loli! O Lol! Sa i jam. O Lol! Loli! Edhe një pe pres, për i dikojna. Që ja lovit atë ditë, Janë. qa shkruj ke 50 drona, diçka? Pritëm te dera. No, e di që po. Aurora, kujdes mikrofonin. Kush po rrike me Klodin, mi theshin kujdes mikrofonin. Po, normal. Edhe më kanë ardhur për personave, Ka Klodi ti, e tu më kanë ardhur për personave që i du shumë, për i me, jashtë rri non stop. Pritëm jashtë. S'kom ben. Qa më dënë të mrem? Atëherë? Po ishte është Hen, hen. S'dëm kjo afër Klodit se nuk njetë shumë mirë, shumë e O, nënte. çka ke tekst, o Benki? Mbretërisha jonë. E qa ke se... Po emrat kem... E qysh ke? E kun mes në era? Jo. O kon Miss Mahalla. E cilës lagje, ku jeton? Breg diellit. A, më si bregu. Unë jam e bregut. E qa shkruj ke more tjetër? Mbretëri, jo, jo moj mbretërisha jonë edhe emra. Jo, ishin dy Bregu rreshta. brek. O, Lëndrim qa shkruj ti? Ishin dy rreshta. Mbretëresha jon, klapa rri larg Ludos. Të dojmë shumë, Teuta, Unë e di që- Ardiani, edhe... Teuta. Teuta. Edhe një ndrike Make-up artistja jam. Teuta Nika janë motra. A pinja? Teuta Bajgora. A po, si emër po. Po, pinja, po. Shumë... Bëdhi majmun. Të isha i kam na i but aty në po që po ti që i kam ty. Benita, kujdes mikrofonin. Shoqën ta me përmena. Që na ka shti dronin mrena, që shkujdes mikrofonin, o vlla. Qa bo? Unë është kisha pas... Ka më dalë ndrimi sënte. Një vlla te. Kit blokëm i bo si dalë. Kisha krejt dëm dun jashtë, po shas. Vallaj. Krejt dëm dun jashtë. Pasha sot ne ma. Krejt dëm Qa po dun jashtë. Zonës një person ka qanë krejt më. dëm dun jashtë. Trego. Okej, Sami, pasha sot. Dronin një sheshniqë se Po kjo kjo budallë. Kjo budallë kjo nuk e din sa shumë e dënë. Pse se dënë të, apo s'do me e O, ju di. du! O, nuk i du drona, bota. Sa më reu edhe La vota, la vota, qa lidhja. la vota, la vota. Valla, Telita, Telita kam pritë se po vjen, naj, naj, naj motar. Në në helikoptere ku më pritën normal. Helikopter, helikopter. Para kofer, para kofer. Kam atë Të koka të kuillë? helikopter, helikopter nuk është kam ajo. Ai kritën Ajo, a? A Romanisa, kush e kajta? Kujdes mikrofonin. Romanis. Helikopter, helikopter. Luto edhe një me ty për pras. Inshallah ma shoj një me ty. Frank, oh, Franko, një dron mu edhe Ludos. Shokjat. Qysh be lyp, qysh be, Franko garant votat këtë qysh mu sot. be, qysh be Beni ti lyp, ti lyp eh, dron prej Franko se knej me Klodin të flirtu. A një dhe që ka lidhje, a? E pse po flirton me Klodin me syza? Ja du syt Klodit. O, Ja keni shtirë. Klodi sa dali jashtë. Klod, këqyrom një herë, Klod. La persona, la Qyra për sa persona... të bukur i ka syt. Qyra. Që bo, që. po po, ka qef. O dene, na kuptohemi me sy. Vallaj, Klod. E unë e konof që veç lini me Albi nuk kuptoj shumë si. Po kallëzo që ti me sy ke fol me mu. A më ki thonë që jashtë kena mu taku. Me sy, a? Par budallicë më re. A, po se kur i Ka bë... thonë ty ku më ta, ku më kena më taku jashtë. Po. Me sy. Qysh i bjen me ta... Qysh kena I, i leviz kështu, Që këtë komenti atë i qitë kryqëzon, kështu, unë... No, no, kështu. Londër një mam, qysh ma ka bo me sy. Që, Që, sa një të kallëzoj unë. Që Ta- Londra? Takohem jashtë është kështu. Takohem, bojna plane, bojna bashkëpunime, biznes. Po, po, e, unë besoj që unë besoj që këta dy nuk i lidh kur gjë ma shumë se biznisi. Seriozisht. Nëse dy njerëz pëlqejnë, për me kuptohen shumë me sy. Po. Rastin e ju. Një bum të madh. Po thua? Skandale çka? Për një me kam ndikon që duash edhe pëlqen. Po jo në rastin e juve, dhe? A mo A, jo në ekziston kjo? Për një me. Ani, nice. Veç më nga me të emrit që më Po gati.